Një mitë rinë do t'jen ata që do të mirëpresin turistët të cilët do të vizitojnë Shqipërinë këtë vit, në pikat kufitare, zonat bregdetare dhe ato të mbrojtura. Projekti nis me 24 maj dhe do të vijojë deri në muajin gusht. Kryeministri Edi Rama shpjegoi detajet të tij. Do të ushtrojnë për dy muajt më intensiv të sezonit një aktivitet të vazhdueshëm, jo vetëm për të quar buzëqeshjen dhe sigurisht bashkë me buzëqeshjen dhe informacionet e nevojshme tek turistët, por edhe për të promovuar ndjeshmërinë në mbrojtjen e plazheve nga papastërtia. Kryeministri tregon se tre muajt e parë të këtij viti, numri atyre që kanë vizituar vendin tonë është 12% më i lartë se njëta periudhë e vitit të shkuar. Kjo i arrit pritshmëritë për sezonin turistik. Nëse vitin e shkuar arritëm të prekim tavanin e 5 milion turistëve, jemi të bindur se këtë vit, jo vetëm falë të dhënave që kemi marrë nga të gjithë agjensit dhe operatorët turistik, por edhe si rezultat i një pranie shumë të madhe, pozitive të Shqipërisë në faqet e reklamave dhe të promovimit të turizmit në përbot, me siguri do të marim një rezultat ende më të mirë se ai vitit kaluar. Ndërkohë, shefi i qeverisë garanton. Do të jetë sezoni më i pastër, sezoni më i sigurt dhe sezoni me volumin më të madh të mundësive për arktim. Ministria e Mjedisit dhe Turizmit zgjodhi 24 majin për të prezentuar projektin Smile Albania, pasi e përkon me 6 mujorin e një tjetër nisme, atë pastrojmë Shqipërinë që duam, ku angazhuan rreth 20.000 vullnetarë. Ministri Klosi ndan disa rezultate të aksionit të pastrimit. Berati e urave ajgurore sot marrin frymë më lirisht, pasi plot 32 gurore, që ishin shkelet plot me lejen mjedisore, sot janë mbyllur. E aksioni jonë do të vazhdojmë me malin e Kryes, e po ashtu në gjithë Shqipërinë. Tirana është dhe më e pastër, sepse ne jo vetëm bllokuam 98 pika grumbullimit skrapit, por së bashku me Ministrinë për Gjenset në Energjetikën, kemi përgatitur standardet me cilat do funksionoj edhe ky biznes vendin tonë. Po Shqipëria është më e pastër, sepse kemi shkuar në themel një problemi të vështirë, vend depozitimit të mbeteve urbane, dhe ka nisur po ashtu planin ndërhyrjes në plot 108 pika të evidentuara. Shqipëria sipas Ministrisë të Mjedisit dhe Turizmit nuk është ndotur, por menaxhohet keq. Arsye kjo që ka detyruar ndryshimin e 15 paketave ligjore. Këtu kërkohet dhe bashkëpunimi i qytetarëve, të cilët kryeministri i ndan në antikomtar dhe patriot. Hapi i parë çdo ditë i gjithkujt që është një patriot i mirë është që të jetë edhe mbrojtësi i Mjedisit përbashkët nga pislëku që ai vetë krijon.